Durrësi është një urdhëse mes jugut dhe veriut. Për këtë arsye, ka një përqendrim të madh të mjeteve të transportit të udhëtarëve, të cilat përfshijnë të gjitha linjat e vendit në të gjitha qytetet. Në këtë linja, operohet me autobus të licencuar, por që konkurohen në mënyrë të padrejtë nga furgonet. Më e dukshme, kjo është në linjat e transportit urban ndër qytetas, nga të cilat më e frekuentuara mbetet ajo Durrës-Tiranë. Aktiviteti këtyre furgonve është i palishëm, pasi janë të palicencuar dhe si rrjedhim nuk paguajnë detyrime tatimore. Autobuza me emërtimin Fugona, të licencuar për shembull Tiranë-Shuks, vin Durrës, Tiranë-Shijak, vin Durrës, Tiranë-Marikaj, vin Durrës, Durrës-Kamz, shkojnë Tiranë. I vetëmi problema në konkurenca panëshme, që do thotë? Ata vjedhin mu, vjedhin e shtetin. Si vjedhë shtetin? Unë në qofë se do bëjë 200.000 lek gjiro, do pakuj taksa bashkisë për 200.000 lek. Unë që do bëjë 100.000 lek, do pakuj për 100.000 lek, por atë pjesën tjetër ja vodhën shtetit, ma vodhën mu. Për shtetit du të mërëj vetën e vetë parë, pas e të mërëj mu si biznes. Tua gjithë ajo specifika e transportit udhëtarëve. Transportit udhëtarëve është më i përsekuturi nga konkurenca panëshme që vazhdon në Shqipëri dhe po vazhdon. Zbatimi i ligjit do të zgjidhte përfundimisht këtë situatë që dominon prej vitesh në linjat e transportit urban ndër qytetas. Dëmi ekonomik që i shkaktohet autobuzëve të linjës ndër qytetase është rreth 50%, por është vetë shteti që nuk e kryen detyrën e tij. Thot për mikrofonin ton Zef Nikolli, administratori i linjës Durrës-Tiranë. Po shteti kush e ka për drejtë policia qarkullimit, taks forca. To janë institucionet që kapin njerëzit e thyrë që thyrë ligjin. Shoqeta Kombëtare Transportit ndër qytetas, Sjaron Nikolli, i është drejtuar me shkresa zyrtare të gjithë institucioneve përgjegjës, por problemi vijon të mbetet i pasgjitur. As takimi me Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balluku, nuk i ka dhënë një zgjidhje kësaj problematike. Kim bo takim me taksforcën, i kim bo letër taksforcës, kim bo takim me Ministren. Tani ata taksforca po munohet, po pra probleme kemi. Automjetet në transport publik të licencuar duhet zbatim ligji. Si taksi, autobuza, ku të ketë, se cilit punojnë licencë e vetë. Ashtë formule zilme. Është një reakcion zinxhir që vë përballë ata që respektojnë ligjin dhe pjesën tjetër që nuk e njeh ato. Ndërkohë, drejtuesit e kompanive të linjave të transportit ndër qytetas kanë paralajmëruar nisjen e protestave, pasi sipas tyre, konkurenca e palishme po i çon drejt falimentimit.